Përveç çmimeve, çfarë mund të rregulloj ky ligj? Pra, një nga çështjet kryesore që synohet arrihet me këtë ligj është, pra, e para të rregullohen çmimet që do të shkojnë në favor edhe të pacientëve, edhe të farmacistëve. E dyta do të rregulloj atë që do të lërë më shumë kohë në dispozicion për farmacistin që të komunikojë me pacientin për terapinë dhe ka shumë aspekte që komunikohet mbarnatore. Një nga aspektet është sqarimet më të detajuara lidhur me terapinë që pacienti e merr, sepse ka shumë evidenca shkencore që tregojnë se pacientët në mungesë të komunikimit mbarnat i marrin në mënyrë të gabueshme. E treta, ul kontrabandën, do të thotë ne synojmë, pra një nga qëllimet e rëndësishme të këtij ligji ka qenë që të ulet, të minimizohet në mënyrë signifikante kontrabanda e barnave dhe që kjo sigurisht një pjesë e konsiderueshme e kësaj kontrabande është bërë për shkak të kësaj diferencë të çmimit. Ka edhe arsye tjera, po një pjesa më e madhe është nga mungesa, pra nga mungesa e legjislacionit për rregullim të çmimit.